Mate, për kim pas dëshirë, të më zgjedh Kamala Harris, po zgjedh Trumpi, në mandatin e parë një njohet mire kemi marë nga Izraeli, meritat e Trumpit janë, presim, e në shumë të mira për ti, për krahjen e tyne. Amerikanët e dinë ma mirë, uroj tjetë mirë se du të me konë ata zëtë tokës. Ishala nuk o hy rubla ruse, edhe nuk i hypin kry Trumpit biznesi vetë e parja vetë. Aj, ma kry e fort është, për me kry punë ma shpet, po na kim që ma ka dalë. Aja kjo era i si u konë për neve, u konë demokrajt e republikan për shazotën. Nuk... I mirë kjo shumë, i mirë. Vendosi dhe që asërrejnë të gjërak gjithë virën ka të vartë. Ko me vendos diçka, ka gjosa, me vendos diçka ma mirë. Qef këmë po asaj e tjetra me të Kamela. Kjo pak ma arrogant për neve, po bëhet mirë. Kjo tash ne e gutë edhe procesin tonë. Dhe në që me shku edhe një vjetë të dy në dialog, kjo për 6 muaj ka me bo dë vetën. Për një asë gjëtë re, kërë që vazhdojnë bisedime, vazhdojnë me fjartira, tjetës e zdi që me thonë, po së më i furi me të.